By the way, vezi, cu Dolte, blerandu vă shumë keq. Hei, a ka kojt për një ma? Ka kojt qash shumë. As, ka kojt? Ja, u shumë banjo, ka kojt qash shumë. Po, sa keq u boj, tha shaki, tha keq. Dhe me thonë, ai është tip që s'ka dhe në emocion, po, kur u shumë banjo, të ne ka kojt qash shumë, kur u dollë, të ne ka fojnë me mu, dhe besëm që me të vërtet kishë lirësu shumë blerandu. Ekstrem shumë, se ki i din. Oh. Edhe falem deri për dhëratën, bëdhe ojë, vesë më kujtu, falem deri të shumë. Ja ku që dhe blerandës, po të qishë në blerandës, nuk i të shku. Pa? Krej dhe ja ku në që. Po e di, e di ka. Po e, a e si ka arë, po blerandës, okej. Okay. Qa kështu thonë, anyways, më kujtu që a i sen, vesh me të kalzu se më në përnima, zdi ke po ajo prek shumë. Unë se kum po se që shukon, unë e mineran shkova në bimë, pi që aty jetë ndrejt në aeroport. Unë e kum ikë. A që pëtë veti? Unë e kum sa bëllë. U shku në pushime njerë, se ka pas në mujme pushu trunin. Përnime, a, nice! Ai! Ato, ato shkollarët që i ke qupe i këtu kisë, jo kona, po? Që s'ja pas ka rok as njonit, për një me ajun kon Turki. Ok, ali nice. Në më ta me kse të tërqis, po. Ah, okay. Shkarant i ka pas për maharit i ka rojt, ako me dit. Jo, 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 që bujt. A i gore, po në mes. Për ndrysh, i duhem kini po shumë, shumë krenore. Dhe më thonë, jini, gjëtë jini si... Së di që mi u thonë, vishë perfekt jini si. Dhe më thonë, që mi u thonë, asë gjehi që... Thank you. Që... Kjo është një një sila ashtu si qeni. Një herë.